Përkujtohet 75 vjetori çlirimit Tadeut. Me këtë rast janë kryer homazhe në varrezat e dëshmorëve në Vlorë, të pranishëm autoritetet më të larta të shtetit dhe të pushtetit, deputet, veteran, familjar dëshmorëve si dhe shumë qytetar. Në këtë ditë të veçantë historisë sonë kombëtare, personalitetet më të larta vendore janë përulur me nderim dhe respekt për parë rabidarit që përkujton dëshmorët Tadeut që na në luftë për çlirimin e vendit. Në shenjë mirënjohje ndaj tyre, nderim dhe respekt, si dhe kurora e Buqeta me lule. Ashtu si në 28 nëntor në pavarësinë e vendit, edhe 29 nëntori që përkujton me 75 vjetorin e çlirimit, ka kaluar në heshtje dhe pa fjalë përshëndetëse në këtë ceremoni, si shenjë solidariteti për viktimat e tërmetit tragjik që goditi vendin ton. Më 29 nëntor 1944 u mbyll lufta epike nacional çlirimtare popullit shqiptar, që rivendosi pavarësinë Tadeut e shkoputi Shqipërinë nga bloku nazifashist dhe vuri në radhën e koalicionit të madh antifashist botror.